Could you describe to us? A mund të na përshkruani situatën në cilën ndodhet reparti kujdesit intensiv dhe reanimacionit? Na duhet të transferojmë pacientët tani në spitalet të tjera. Por të gjithë repartet e kujdesit intensiv dhe reanimacionet janë plot. Kjo është pengesë e madhe, të gjitha vendet janë të zëna, 20 prej tyre të mbushura nga pacientë me sëmundje të tjera dhe 80 nga pacientë të infektuar nga virusi, nuk kemi më shtretër të lirë. Pra, çfarë do të bëni? Ne do të izolojmë pacientët në një zonë të spitalit me shumë gjasa në departamentin e emergjencës. Më pas do të na duhet të dispostojmë ata në spitalet të tjera, larg për këtu, pasi spitalet afër janë në të njëjtën situatë. Kemi një dyndje të hyrjeve, por jo të daljeve. Për këtë do të na duhet të zëvendësojmë repartin e brendshëm mjekësor. Në mënyrë që të krijojmë hapësirë për pacientët me koronavirus. Gjysma e spitalit po punon me këta pacient. Dhe ju duhet të vendosni se kush do të marrë kujdes intensiv dhe kush jo. Deri më tani kriteret mbeten të njëjta, pacientët shumë të vjetër me sëmundje të rënda nuk mund të izolohen. Nëse numri vazhdon të jetë në rritje, atëherë do të duhet të zgjedhim, sepse ne kemi një repart 400 pacientë dhe repartet për kujdesin intensiv janë gjithsej 4. Pra, nëse situata përkeqësohet, do të vendosim të mos asistojmë pacientët të cilët 6 muaj më parë mund të asistonim. Con oltre 30.000 casi, l'Italia è il primo paese. Mbi 30.000 raste, Italia është vendi i parë në Evropë me numrin më të madh të pacientëve të prekur nga koronavirus. Teksa jeta në provincën e vogël të Codogno-s po i kthehet normalitetit. Tani epiqendra e virusit në Itali është Bergamo, një qytet i madh, por që shëndetësia po has shumë vështirësi, siç na tregoi për Euronews mjeku i spitalit Papa Giovanni 50 nuovi pacienti al giorno che hanno bisogno di cure. Ai shpjegoi se ka 50 pacientë të rinj çdo ditë, të cilët kanë nevojë për kura dhe terapi intensive, por shtretërit brenda repartit janë në mungesë. Dhe nuk të kushtet të prekurit duhet të spostohen në rajone të tjera të Italisë. Qeveria ka vënë në dispozicion 25 miliardë euro për të mbështetur familjet dhe bizneset. Por edhe shëndetësinë publike. 20.000 persona do të punësojnë në spitale si mjek apo infermier, por edhe të rinjtë të sapo diplomuar në mjekësi do të adaptohen me një herë për të nisur punën në spitale. Ndërkohë, ekspertët e mjekësisë na bëjnë me dije se është e rëndësishme të ndjekim rregullat dhe të marrim masat për të ulur për hapjen e epidemisë. 46.000 janë gjobat që janë kryer nga autoritetet përkatëse, për të gjithë ata të cilët nuk kanë respektuar masat e vendosura nga qeveria. Gjorgja Orlandi për Euronews në Shqipëri, Rom.